kulturën këtë vend i ndritet dhe e bën kështu copa, hoqën hapësira nga parqet kombëtare, sepse kjo nuk është një gjë. Megjithëse ne do të flasim pak edhe për këtë tezën që qarkullon kjo ofensiva ndaj medias, në përgjithësi ose ato pak media që vërtet janë të interesuar për këtë shoqëri kanë shkruar se kjo nuk erdhi papritur tani, është folur. Por para se të shkojmë te tymnaja, te narrativa, te këto silurët, te mënyra se si Rama po mbron veten, unë dua të diskutoj me ty se cila do t'ishte, sepse protesta është aty. Askush nuk e mohon dot. Ka shumë rini. Ka shumë. Është ai elektorati gri që i mungon opozitës që deri diku e quajnë, se unë se quaj më opozit Partinë Demokratike me thënë drejtën. Sidomos me këtë të fundit, jo, ne nuk donim të ishte kështu, sepse garancia e demokracisë është vetëm një opozitë e fortë. Por në momentin që nuk shohim një reagim, në momentin që këtu vlon protesta dhe është opozita që sulmon këtë protest, në vend që ta kuptoj këtë protest dhe të reflektoj edhe mi angësit vetat, sepse ky elektorat gri, pse i mungon kësaj, pra opozite? Ato ngjyrat, ata njerëzit, ato idet. Po themi për opozitën zyrtare, Zyrtare, për zyrtaren. Unë kam qëndrimin i ndritë, e kam thënë në qëndrimet e mia, në shkrime, në statuse, në rrjetet sociale, kudo që këtë vend në fakt e kanë shitur bashkarisht Rama dhe Berisha. Është e vërtet, mund ta shtjellojmë nëse don. E shtjellojmë, përveç kësaj duhet të qëndroj te mënyra se si duhet të kanalizohet protesta, se frika jon, e neve që jetojmë në këtë Shqipërinë, po edhe që merremi me median, me opinionin publik dhe me dëshirën për të kontribuar dhe për t'i dhënë ca, po themi, drejtime të shëndetshme shoqërisë, është që mos pa dashje, me intriga, kjo protestë mbyllet, fshihet. Dhe le të qëndrojmë këtu tek kjo tezë, a e kanë shitur Shqipërinë apo jo? Dhe e dyta, si mund të kanalizohet protesta? Unë vetë kam kontribuar duke pyetur, po themi, për lëvizjen bashkë, e cila ka një rol qendror aty mbase mund mos ketë qenë nismëtarja, po do të diskutojmë dhe tezat pasaj të lëvizjes bashkë. Çështja është që a e kanë shitur Shqipërinë bashkarisht? A ka ardhur momenti që të dy të largohen dhe të hapin zgjedhjet, hapësirën për të rinjt, dhe si kjo protest të kanalizohet në një mënyrë të shëndetshme për vendin, për fëmijët tanë, se po i rrisim këtu në këtë vend apo jo. Për veten dhe për fëmijët, se jemi edhe për veten, se edhe ne të rinj jemi akoma më gjithse. Okay. Unë shoh të shitjen e Shqipërisë nga një analizë tjetër. E shoh te burimi i shtetit. Për si është ndërtuar ky shtet. Ky shtet u ndërtua nga ata që quhen rilindas kombëtar, sepse u mendua që për të mbijetuar dhe për të mbrojtur raca shqiptare dhe njerëzit të cilët jetojnë në këto territore, kanë nevojë për disa institucione ushtarake, institucione ekonomike, institucione politike, kulturore, arsimore, pra lufta fillestare ka qenë për arsimin dhe për gjuhën shqipe, të cilat do ta mundsojnë vazhdimsinë dhe mbijetesën, sepse ke shumë popull dhe kombe të cilat nuk kanë shtet. Nuk kanë arritur të krijojnë superstrukturat institucionale për të mbrojtur. Ne e patëm atë gjysfati them sepse konferenca Londrës e korrikut 1913 hoqi dhe coptoi qytetet më të mira që ishin në të vërtet qytete, duke filluar nga Janina, pjesa Ori, Dibra Madhe. Shqiptarët kanë jetuar shumë në manastir, pra ajo borgjezia shqiptare ka jetuar në manastir dhe në Shkup, hoqi më parë Ulqinin, Gjakovën, dhe malet, ose zonat pa perspektivë ekonomike. Prandaj them gjysmë fati. Tani çdo shitje e Shqipërisë shikohet në raport me këtë projekt, pra me projektin fillestar të shtetit. Dhe pyetja është, personat konkrete, Edi Rama dhe Sali Berisha, apo veprojnë në përputhje me filozofinë dhe projektin e rilindasve kombëtar të viteve 1800-1900 që t'ju japin shqiptarëve institucione të cilat do t'ju mbrojnë pronën, do t'ju mbrojnë talentin, do t'ju japin mundësi të jenë më të shkolluar dhe më të pasur.